sepse nuk është ashtu si që thanë gazetarët se ka thënë Basha. Unë e dëgjova 3 herë sot mbasdite rreth orës 17:00, pasi mora vesh që kishin qarkulluar kështu në rrjetet sociale interpretime të tilla. Pra dëgjova 3 herë deklaratën e Bashës që ka bërë dje para kuvendit. Dhe në asnjë rresht, në asnjë fjalë ai nuk thotë që kemi pasur me ndërmjetësimin apo fal ndërmjetësimit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, Britanisë Madhe dhe BE-s apo dhe OSBE-s. Unë realizuaj lutem. Jo, unë jam gati ta dëgjojmë për herë të katërt. Po, dëgjojmë, unë jam gati. Jeni gati? Atëherë e vëmë lutem keli regjia edhe një herë deklaratën e Bashës që dhanë. Në bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar, përfaqësuesit e cilit dëshiroj t'i falenderoj. Ja kemi dalë, të arrim një hap të parë modest, sa i takon prioritetit kryesor për largimin e papërgjegjshmërisë politike nga skena politike për mes reformës zgjedhore, dhe të paktën për momentin, duket se në bashkëpunim me alatët strategjik të Shqipërisë, Partia Demokratike si udhëse e këtij procesi në kuptimin thelbësor të fjalës, ja ka dalë që të bind palën tjetër për të nisur punën në Komisionin Bipartizan të Reformës Zgjedhore. Detajet besoj do të bëhen shumë shpejt publike, por unë dua të falenderoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian, Britaninë e Madhe që kanë ndihmuar jo thjesht opozitën, Partinë Demokratike në këtë drejtim, por edhe një interes publik të jashtëzakonshëm që është shkatrimi i skenarëve për të zvarritur edhe një herë procesin e reformës zgjedhore. Se kur do të mbledhet komisioni, këtë do ta shikoni, por ne insistojmë që puna në komision të jetë publike. Kjo është ajo që tha Basha. Pra, ndërmjetësim nuk ka pas, se ka përmendur fjalë dy herë fjala bashkëpunim me ndërkombëtarët. Nëse më lejon. Po. Pastaj mund të përgjigjesh, kemi edhe reagimet edhe të amerikanëve dhe të BE-së të Britanisë, si do i dëgjojmë dhe ata. Jo se kanë rënë si shumë të madhe, por thjesht ideja është shumë brëm. A mentor, ishim këtu kur e diskutuam që pse zoti Basha po kërkonte një mezor, një fitore të panevojshme, sepse fitoria më e madhe më e rëndësishme për të gjithë ne, dhe këtu Basha mund të ndante bashkë me gjithë shqiptarët, ishim në fund, do ulen palët, do flasin për reformën e dorë. Po ata thotë dhe Basha. Jo, Basha thotë, jo ndihmuan vetëm Partinë Demokratike, thotë, bashkëpunuan me ne. Po të bin palën tjetër. Të bin palën tjetër, po unë mua të paktën, si gazetar, nuk më rezulton. Ja arritëm të ja rezulton që pala tjetër nuk është e bindur për të ulur. Po jo, vetë Rama deklaroi në Lezhë. Deklaroj që e bëj vetë standardoj për njëri. Rama, Rama, me radhë tash ne po diskutojmë. Ma jep mua fjalën se ju e thatë. Nuk po ta heq fjalën. Unë po serti është çafoli Basha, nuk kam bërë. Ju kishit bërë insert, jo para kësaj të Bashës, ju kishit bërë insertin tuaj. Tani më ndërroja asaj, po një sekond, për një sekond. Dakor. Do të jetë sqarojm. Po ju më jeni dakord sqarojm ne. Ne po bisedojmë, po dakor, më dakord. Ideja është që Rama, se që mos keq interpretoni dhe ju fjalët që tha Rama. Rama tha do ju presta derisa të parë skadoja fati. Momentin që nuk që skadon afati, ne do vazhdojmë, kërkojmë 84 vota. Do ma lejosh më 3 minuta kolin? Po pa tjerë më. E që më pak së shkesh, po okej. Po 3 minuta, sepse do të theme këte që thatë ju që Rama është prerur i gatshëm e tjerë. Nuk thash që është prerur i gatshëm. Rama nuk thash që do të bëj vetë. Rama tha do presta, në momentin që kalon afati, nuk do negocioj më, do shkoj dhe rëgoj 84 vota. Afati ka kaluar, sepse... Ska kaluar, shtyr. Më lejot të them. Për herë të fundit, Komisioni i Reformës Zgjedhore është mbledhur në dhjetor të 2022-shit, kohë kur Partia Demokratike i paraqiti Komisionit, le të themi, propozimet e saj për që të merreshin parasysh për zgjedhjet lokale të 14 majit. U refuzuan totalisht dhe që nga ajo kohë nuk është mbledhur më Komisioni. Fole për skadim afati. Jam dakord që nuk është mbledhur. Do të vitë të skadimi afatit. Në dhjetor të këtij viti, kanë ardhur dy përfaqësues të Odirit dhe kanë takuar dy bashkëkryetarët, Damian Gjiknurin dhe Angelet Alibein. Të dy bashkëkryetarët i kanë kërkuar përfaqësuesve të Odirit që të dërgojnë në Shqipëri dy ekspert me qëllim që të fillojnë sa më shpejt nga puna me komisionin e reformës. Pra ku e shikon ti që pala tjetër nuk ka dashur tutje? Ka një vendim të gjykatës kushtetuese, e cila detyron për punën e ersit dhe detyron e ka pasur detyrim kuvendi ta merrte në shqyrtim,
dhe të plotësonte vakumin brenda kodit zgjedhor në datën 9 janar të këtij viti që ka kaluar afati. Pra, qeveria po të shikojmë angazhimin e qeverisë e votimit të diasporës. Për votimin e diasporës. Po ku është shefti që pala, atë që ku është pa zoti Basha që pala tjetër nuk do duhet që të na e thotë. Deri tani pala tjetër, edhe pse Partia Demokratike ka kërkuar, pra zoti Enkeleda Libej, jo sot, po edhe në muajt e tjeri ka kërkuar. Nuk është e vërtet. Është e vërtet, ma konfirmoj Enkeleda Libej. Okay, atëherë ju lutem na gjeni regjia kronikën e ditës shtunë, ku ne kemi kontaktuar dhe që këtu Enkeleda Libej më gjendën çështje. I kanë kërkuar që komisioni të bëjë funksional, nuk është bërë funksional. I do vetëm kaq, kanë kërkuar dhe ndërkombëtarët kohë më parë, dhe ndërkombëtarët kanë kërkuar kohë më parë, kanë thënë që të bëhet funksional. Një nga arsyet pse duhet të kthehet dialogu politik është që të bëhet funksional edhe parlamenti me qëllim që të fillojë me një zoti Ali Bea ose më saktë bashkëkryetar Loku do të thotë që të dy kryetarët kanë të njëjtat kompetenca por limiti i fundit për të kërkuar deshirën e tyre. Po,